Miso Mbi Kaldrëm është aktiviteti shpombles së bashku artistët dhe këngëtarët popullor, të cilët çdo fundjavë performojnë përgjatë rrugëve të Kaldrëmta të pazarit karakteristik të Gjirokastrës. Ky event shërben për transmetimin e vlerave të folkut dhe këngës polifonike në breza, si dhe për tërheqjen e turistëve në qytetin e Gurt. Kryeqendra e polifonisë shqiptare Gjirokastra domosdo që Kaldrëmet i ka të mbushura me këngë dhe me valle. Edhe grupi ynë sot kjo lloj shoqërie, një lloj mozaiku në variacionet melodike të këngëve dhe të valleve. Patjetër që është shumë emocionuese, ne nuk është era e parë që marrim pjesë tek ISO në Kaldrëm. Kemi marrë pjesë edhe herë tjetër, mjeshtrat e muzikës këtë detyrë kanë që të përcjellin kulturën, vlerat për dëgjuesit, jo vetëm vendas, por dhe ata të huaj. Kënga polifonike shqiptare, pjesë e trashëgimisë kulturore botërore në mbrojtjen e UNESCO-s, është një vlerë e veçantë e folklorit dhe traditës sonë. Artistët popullor shprehen se ajo duhet ruajtur dhe transmetuar tek të rinjt. Që është model për të parë dhe për të dëgjuar jo vetëm turistët që vijnë në Gjirokastër, por dhe vendasit tanë të cilët duhet të ofrohen tek këto grupe folklorike. Pa, qëllimi ynë është përcjellja e vlerave tradicionale këtu në qytetin e Gjirokastrës, rrethinat e saj dhe më tej. Të kënaqen dëgjuesit dhe vendasë dhe të huaj me këngët tona polifonike dhe na pëlqen që po e ruajmë të traditë. Sezoni turistik i verës në Gjirokastër po prezanton për turistët dhe veçanërisht të huajt vlerat e pasura historike dhe traditën që mbart jugu i vendit.